E qartë. Ndërkohë, profesor Ceku ka qenë i pari që ka folur për keq menaxhimin monumental të energjisë në vendin tonë që do të sillte një krizë jo nga ato të tregjeve globale, jo 550 euro për kilovator, por pikërisht nga abuzimi. Profesor, a u dorzuan apo përpiqen ta fshehin abuzimin, a po ndodh një çudi se të paktën ngjan goxha me ato të 2001-shit? Po shumë e drejtë, pikërisht në vitin 2001 un kam organizuar një konferencë ndërkombëtare në lidhje me energjinë dhe për investimet e huaja në sektorin e energjetikës në Shqipëri. Dhe edhe pse solla në Shqipëri mbi 14 kompani britanike të sektorit të energjetikës përfshirë edhe çështjen e energjisë elektrike, asnjë gjë nuk ndodhi nga pala e qeverisë shqiptare. Në një kohë që kishte një mbështetje shumë të madhe të faktorit ndërkombëtar që Shqipëria në ato vite të investonte në fushën e energjisë në përgjithësi, hidrokarbureve, të naftës, gazit, po dhe të energjisë elektrike. Konkretisht, unë do t'ju tregoj një projekt që qeveria shqiptare ka 20 vjet që e kanë tavolinë. Është një projekt që nuk ka nevojë që të ndërtohet as hidrocentral tjetër në Shqipëri, vetëm duke menaxhuar dhe duke rikthyer prapë në bazë ujin e Fierzës, Komanit dhe të Vaudejës, me ato që quhen turbina që e rikthejnë ujin mbrapsht përsëri në liçenin e hidrocentralit. Dhe gjatë gjithë kaskadës Drinit, anash të dy krave të lumit, në ato rezervuaret që ka patur ai regjimi dikurshëm, të rezervojë, të magazinojë ujë, përdore edhe për bujqësi dhe për energji elektrike, sot Shqipëria do prodhonte 40 milion kilovatorë në ditë. Në qartë. Kështu që është një abuzim kështu. Këtu nuk ka, përveç se ka abuzim, këtu s'ka as transparencë. Sa energji tregtohet në ditë, me çfarë çmimi, cilat janë partnerët tanë, ku shkon energjia? Ata partnerë që marrin energjinë, se është edhe një kontratë që është kontratë magazinuese, që me qënë se unë të dhash sot 15 milion kilovator, ose për 5 ditë, në qënë se të dhash 15 milion kilovator, ti duhet ma kthesh në qeshor, pavarësisht nga çmimi. Pra, në qënë se ne kemi eksportuar energji elektrike, supozojmë në nëndorë. Oh. Edhe çmimi ka qënë në X. I ullet. I ullet. Unë ta kam dhënë ty 15 milionshin në nëndorë. Kur të ma japësht ti 15 milionshin në gusht, unë e dua me të njëjtin çmim, ose si thosh unë kam dhënë 15 milion, do më japësh 15 milion. Mall me mall, domethënë, jo me lek. Mall me mall. Dhe këto kontrata kanë ekzistuar, jo se s'kan ekzistuar. Ku është transparenca tani? Pse thuhet që ne e blejmë energjinë me 500 euro, në një kohë që ne kemi shitur energji me 200 euro?